Debati për ndërtimin e hidrocentralit në Valbon vjen tet i hapur. Drejtori i zonave të mbrojtura Zamir Dede thotë se vendimi është i komplikuar, duke lënë të kuptohet se ende nuk dihet nëse do të ketë hidrocentrale apo jo. Se vendimarrja është i komplikuar, ose më mirë thënë, ka pasur vendimarrje përpara, nuk ka një vendimarrje tjetër. Në kryeministit i deklaruar që neve duam që të heqim të gjithë hidrocentralet që nuk kanë filluar në ndërtimin. Ndërkohë që aty janë në punë sot dy hidrocentrale. Dhe për këto jemi duke parë mundësit se si mund të adaptohen. Ndërkohë, jemi do të marrim shënim që shoqëria civile ka hapur një gjyq. Ndaj shtetit shqiptar me palë të tretë investitorët konkret dhe kjo do jetë proces për ta parë se si do bëhet, do të si thua, do të ketë një vendim në gjykata për mos lejimin e tyre është për të parë. Marrëdhënien me vendet e ndërën ale Dede i sheh si pozitive. Për sa përket bashkëpunimit rajonal, do thoya që ne kemi hedhur hapa shumë të mirë, sepse ne jemi në kontakt me entin e parçeve të Malit Zi dhe kemi bërë dhe një marrëveshje bashkëpunuese këtë e kam në total. Për sa i përket plavës dhe guzisë janë dy territore në kufi me zonën tonë dhe që ndoshta ju referoni dhe një popullsie shqiptare që jeton atje, do thoya që hë për hë nuk kemi në një plan konkret. Nga pala Malazit është shpallur pjesha aty që thon Bjeshtenamuna ose Prokleti i thon ata, është shpallur si park dhe do të bashkëngjitet të tërësisë zonës mbrojtje që po bëjmë dhe ne këtu në pjesën shqiptare. Shoqëria civile është ende në gjyq me shtetin shqiptar për sa i përket ndërtimit të hidrocentralit në Valbon, e deri në një vendim të gjykatës ndërtimi hidrocentralit atje mbetet ende pezull.